Rilinda Sirradhës që ka bërë kronikën e karierës së tij politike si stili i Kuksit të Vis, ka qenë Gramoz Ruçi. Dhe ka punuar shumë mirë. Gramoz Ruçi është një figurë shumë e rëndësishme brenda Partisë Socialiste, kështu që nuk mund të shpëtonte pa një biografi me arritjet e tij. Kronikën e kanë shkruar shokët e partisë në bashkëpunim me njëri tjetrin, për t'i bërë një surprizë me rastin e 200 vjetorit të kontributit të tij brenda strukturave të PS-së. Dhe kanë bërë gjën më të mirë. Ta ndjekim. E ndjekim. Vini re, ju flet tepelëna. Duhet theksuar që në fillim të kësaj parashtese se shoku Gramoz Ruçi me karakterin e ti kompleks del jashtë kufizimeve të një referati, pasi për të duhen botime dhe studime të veçanta. Ai u promos në shkollën e partis Vladimir Lenini në Tiran dhe e kuptoj jetën ashtu si që mësoj partia. Që kur ishte një hylkë në klasë të parë, shoku Ruçi recitoj vargjet që i kishte shkruar me dorën e ti të majtë për para partis. Jam i vogël, ju më shqitni, por në zemër kam një zjarë. Kur të rritem do punoj për partin të bëhem antar. Shoku Ruçi premtoj se do të ishte mburoj për të gjithë ata që do të thyenin ligjet e shenjta të partis. Kështu partia është përbleu duke e bërë nga sekretar popullor në Progonat në sekretar të partë të partisë së punës në Tepelen. A i ka qenë minister i punëve të brëndshme ku ushqua për regulimin dhe sistemimin e të gjitha dosjeve që ishin rëmuj që nga koha e shokut Enver Hoxha. Shoku Ruçi u bë sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste të Shqipërisë, po thuaj se gjatë gjithë ekzistencës së saj. Në kohën e qeverisë Berisha, nga qershori 1996 deri në qershor 1997, Shoku Ruçi emigroi në Greqi, por malli e dogji për punën e sekretarit dhe kuptoi qëllimin e tij në jetë, duke i dhënë fund zakoneve prapanike. Shoku Ruçi ju rikthye përsëri gjirit të partisë dhe pas shumë sfidash, djerës dhe mund, a ju bë kryetar parlamenti dhe e shpërbleu këtë post duke larguar fashistat nga kuvendi. Sa erë që mbeturinat e së kaluarës nga të roheshin si ferra në përkëmb, Shoku Ruçi kthej në një gjoks të ngroht, ku shoku e dira ma qante dhe merte frimozim për të mos ndaluar marshimin e vrullshëm për para të partis. Një ngjarje me përmasa apokaliptike ndodhi në Kongresin e Partisë Socialiste këtë vit, ku shoku Gramoz Ruçi rifitoi qetësinë dhe gëzimin dhe u fotografua për herë të parë në jetë të tij duke qeshur.